Jemi rikthyer sërish në studio, në fakt, në vazhdim të transmetimit maraton që prej orëve të parë të mëngjesit ditës së sotme dhe do të vazhdojmë të paktën deri në orën 23 me të ftuarin e radhës. Me mua studio sapo është bashkuari pse në Lezi, ish antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, kështu vendosëm të të prezantonim. Faleminderit. Sot i Lezi, faleminderit ju për ftesën. Pasi vetëm pak momente më parë, besoj se ju keni qenë duke ardhur dhe nuk keni pasur mundësi që ta ndiqni, zoti Basha lajmëroi mbledhjen e jashtëzakonshme të paktën kështu. E cilësoj të Këshillit Kombëtar me disa pika në rend dite. Me gjitha të, për para se ta bëjmë këtë analizë dhe në cilësi në ishkretari që keni dhini mirë se si funksionon Këshillit Kombëtar i Partisë Demokratike, e prodhoi kuvendi atë që pritej ditë në sotme, keni qënë pjesë marës? Shi, kuvendi së pari vërtetoj disa teza që nështë a një pjesë e njerëzve rezistente dhe konsekuent për atë që ka ndodhë në Partinë Demokratike, që ka që vjetë kanë deklaru që pjesa më e madhe e antarësisë nuk e duan Lulzim Bashën. Dhe pjesa më e madhe e drejtuesve në bazë. Gjatë fushatës fundit për kryetar partije, kjo u evidentu dhe u duk qartë, pavarësisht faktit se në forma drejt për drejta e tërthorta Lulzim Basha e manipuloi gjithë situatën për të rritë përqindjen, jo për të fituar se do të fitonte, por për të rritë përqindjen në numrin e votave. Sepse edhe fitoria e Lulzim Bashës me numër dyfish më pak votash se në 2017 do i hapte shumë probleme në opinionin publik. Që ky kuvend për posrisisë që mblidhet me iniciativë nga poshtë, që ka qenë e njohur në ana statutore, po e vështirë për të realizuar. E publikuar, Kuptohet. Fakti që Sali Berisha ka pas shumë lidhje, shumë bashkëpunëtor dhe një rrjet të madh kombëtar mund ta realizonte këtë, se tjetër kush me iniciativa nuk e realizon dot, sepse njerëzit përposh që kanë atë dëshirën edhe bindjen për demokrat janë edhe pragmatist, janë edhe oportunist. Shumica e këtyre që ka përjashtuar Basha sot kuptohet kanë qenë shërbëtor dent Lulzim Bashës 13 qershor, ka qenë turpshëm, por kanë 10 votat, kanë manipuluar proceset e proces verbalet, nuk i jepnin proces verbalet, s'din të njëri gjë për listat. Komisioni elektoral shpall rezultatin kombëtar, nuk tregon të rezultatin si pas qendrës. Kandidatet nuk ishin drejt delegat. Më nishtë një proces zgjedhori turpshëm që ndodhi me 13 qershor, dhe këto nuk folën asnjë. Unë nuk du t'i referohem kësaj, sepse unë du të fokusohem më shumë të efekti pozitiv që ka ky kuvend. Ka efekte pozitive dhe cilat janë? Efekti si pozitiv është i pari që një kryetar partije nuk mund sillet me partinë si pronën e vet. Duke u sill me partinë si pronën e vet, duke shkel çdo lloj rregulli. Ka një efekt negativ që kësaj mundi ku dërvije vetëm një person. Sepse nëse nuk do ishte Berisha, atëherë. Kjo evidenton që ne nuk kemi një strukturë pjekur demokratike dhe një strukturë që kemi. Kjo është për gjitha partitë politike. Kjo është për gjitha, po unë kam hallin te unë që unë mua kam hallin te Partia Demokratike sepse Partia Socialiste vjen nga tradita e Partisë Punës dhe Partisë Komuniste tashmë dhe të punës që kanë disa rregulla dhe një mendësi tjetër të funksionimit të vet. Te Partia Demokratike ku du ta theksojun, kjo e ka treguar dhe kjo nuk është pozitive. Sepse demokrat duhet kishin reaguar që pas humbjes dytë në 25 prillit. Kur thoni demokratët, e përfshinin dhe Berishën? Që duhet kishte reaguar? Në 29 prill kam dalë te zyra e PD-s, kam thënë mos u myllin kullat atje mrena. Për mund të shofë është i se si ndodhë një katrahur në partinë tënde dhe thu kam arsye unë që s'flasë. Tu po të shkatrojt partia, ti ka arsye rrimyll atje dhe lunë Facebook gjithë ditën e Dirama. Dirama ndo e munësh me partinë, të regullo partinë, munën me Dirama. Faktet që nuk reagoj dhe reagoj pas asaj që ndodhë dhe në gjithë e dim, e ullë kredibilitetin e kësaj që po ndodhë? Pa tjetër që e ka ullë, por nuk e zbe vullnetin edhe dëshirën atyre demokratëve që sot nëftot kanë ardhë dhe kanë netë aty 4 pesorë, dhe sa ka marru procesi. Dhe kjo është për të vlerësu. Ato kanë ardhë me iniciativën e vetë. Edhe me besimin që Berisha mund të realizohi këtë aksion, se në e herë ti nuk mund të shkosh në aksion për të vetë vrakë, shu e quinë, shu e interpretarë. Në i farë forme po. Gjithë se cili. Shu që oferë ftesa që i kemi bo në tjerëve demokratëve që të qohën, ka qenë një ftese drejt, po dëmën elemente besushmëri se mund të aqojmë aksionin dërin në fund, me drejt në është ato e... Shikin dojnë pënges përvec Zotit Basha, Zotit Lezi? Shi, Zotit Basha ka qenë përfajsu si një metodologjie edhe një e ca praktikave që kanë të bëjnë shumë me teorinë e neodiktaturave. Njëri e merë drejtimin e një partije, në përmjet katapultimit dhe pastaj filloneve regula që e bënë pa mundur rëzimin e vetë, në përmjet procedurave. Për shembull, një absurd që e ndërton Lulzim Basha,
është i till që ti mund ta thrasësh kuvendin me një të katërtën, po duhet i kërkosh leje zotit Basha për ta shkarkuar zotin Basha. Kupton se çfarë do alli kush në institut këtë? Mhm. Në momentin që unë thras një të katërtën kuvendin, kuvendi është i lirë të veproj, sepse nuk e ke thirrë ti që të vesh procedurën ti. E kam thirrur unë, të një e katërta më kam shtet. Këto mundohen vullnetin e një të katërtës ta kanalizojnë nëpërmjet procedurave. Në qovë se unë tras një të katërtën dhe ti paraqes, është detyra jote ti verifikosh, se këto janë edhe budalli, këto ngatrojnë e kajen e verifikimit. Po, e pikër, këto të verifikojë ti, jo më është detyra jote për ta verifikuar jo i një. Se ka që vështirë kjo çështje e verifikimit, të delegatëve për shkak. Po sepse edhe këto që... Se po ti mbledhësh me i matematikë të thjesht, i bie që Partia Demokratike të ketë mbi 10.000 delegatë, jo, themi. Me ato që zoti Bardhi dje. Më pak se 7.000 ka. Jo, dakord, po me ato që i servirën publikut dhe një qytetari të thjesht, 5.200 tha zoti Bardhi dje, 5.600 tha zoti Berisha, i bie 10.800 apo jo. Pra, ka që vështirë është për t'identifikuar që zoti Lezhi është delegat, Lodi nuk është, tjetri nuk është. E kanë si... Sepse debati aty përqëndrua që duke sikur kishte një lloj përpjekje nga disa deputet për t'i konfirmuar, pastaj ata janë njerëz, nuk janë UFO, kanë përshtypjen delegatë. Dhe ata identifikuan procesin e fundit, një transparencë minimale për të shuar çdo dyshim. Procesin e fundit. Sepse 18 thuhet që do jemi 5000 delegatë. Procesin e fundit zgjedhor. Në procesin e fundit zgjedhor, këto më përjashtuan, më pam dhënë asnjë argument, heqim ne. Ti mund të përjashtosh, mund të të kriterë si plotëson. Iki vetun, e di se i di rregullat të lojës. Kto nuk e zbon. Kto thjesht përjashtojnë, do të stjapim llogari sepse. Qëse është demokratike. Vjen kundërshtim me kushtetutën e Shqipërisë, me ligjin për partitë politike edhe me statutin e PD-s. Sepse këto janë në harmoni me njëri tjetrin këto tre dokumenta, kushtetuta, kjo statuti, ligji për partitë politike edhe kushtetuta janë ligje themelore deri te kushtetuta e partisë. Këto i kanë thyesh çdo lloj rregulli dhe norme. Nuk t'japin listat, nuk bëjnë gara barabartë, nuk ka konkurrencë, vrasin, nuk ka transparencë, votën e lirë nuk e mbron dot. Domthonë, në çdo lloj aspekti po ta kapësh, në themel veprimtaria e zotit Basha është antikushtetuese, ndërsa ky kuvend, pavarësisht se zoti Berisha u trysnu nga nën grata, dhe shiqyr që u trysnu me nën grata të reagoj, se s'do reagote. Do reagoja, ka thënë. Në momentin që e shpallën nën grata. Kura. Po, shiqyr që edhe Lulzim Basha, sepse njëherë është dora e Zotit në të veprime. Dëmon, nën grata e Amerikës një dhe gafat e Lulzim Bashës dy, i bënd mundur Berishës që të mbledhë dhe kuvend. Edhe t'ja për frymëmarrje demokracisë mrena partisë demokratike. Pse, njëna po t'kishtë që nuk do ishim gjendis të nacionin e aty. Do shifnim se si do flisnin këto na votët zgjedhjet, zgjedhjet janë paligjshme, janë ilegjitim, kuvendi është ilegjitim edhe marrin pjesë mrena, domthonë këto hecin në teorinë e... Po dhe këtë po mos merrin pjesë pastaj? Kush e di ç'është ndodhte se njëherë. Mi mirë, dakord, po kur ti thu nuk është legjitim, do shkon e merr pjesë e ke legjitimu, nuk po them, po them atë çfarë kanë deklaruar këto. Për ju është sot zoti Basha kryetari i Partisë Demokratike apo jo? Është nga ky moment jo. Sipas se nuk është. Po parimi themelor i demokracisë është, nëse shumica vendos, dhe shumica është e dukshme dhe e qartë ka qenë sot. Un kam qenë aty dhe kam zoti Basha për atë që thotë që është kuvend i legjitim, nuk është thirrur nga kryesia. Pra ka disa argumente. Po ku mund të që i përdorin? Jo, po çështja është që ore si do ndahet kjo pjesë? Kjo pjesë është me... kur të dy palët janë në të drejtën e tyre, ha. Kto duan të konfuzojnë njerëzit me procedura dhe të harrojnë parimet. Në momentin që zoti Basha sheh që një pjesë e njerëzve i kërkojnë një kuvend, ai duhet ta kishte mbledh vetë kuvendin dhe të kishte shtrupur për diskutim tezat të cilët nuk do të merrë Lulzim Basha, janë sakta, janë sakta 4200, kur duhen 2000 për ta mbledh. Dhe tjetra, kjo nuk është lojë cicmici ta shi këtu, kur ty e verifikon dhe është dukshëm që 4900 vetë kanë marrë pjesë sot, 935. Dhe ti dele dhe thu që nuk është shumica akoma dhe është i paliqë, është i paliqë më bu. Ku vendet në Shqipëri, në këtë troje, kanë 3000 kusur vjetë që funksionojnë. Dhe këshu kanë funksionu, që në koti lirëve. Janë mbledh, burrat kanë vendosë në tavolinë. E kanë pas elementin e të zdrejtës e demokracisë mrena, se nuk mund të funksionojnë kuvendet këshu me tekat e njënit e tjetrit. Tashi, zoti Basha thot, unë e shoh shumicën, gjithë evidentojnë shumicën, po të shosh Lulzim Bashën, sot ka pas 200 vetë, atja si ka pas, nërsa aty janë 10.000 vetë në stadium. A kupton, shkojnë 10.000 vetë demokrat, do mund të vinë aty, të gjithë kanë ardhë me shpenzimet e veta, kanë ardhë duke sakrifiku punët e veta, atjerë, vetëm që të vinë dhe të vendosin dignitetin e tyre në vend. Ka vlerë kuvendi datës 18?
Kuvendi i datës 18 për mu nuk ka absolutisht vlerë, bileu nuk e di, unë nuk jam pjesë e atyre njerëzve, menaxhuesve dhe drejtuesve të foltorës, për arsyet e mia. Normal. Sepse aty ka gjithë farë lloje që unë nuk, edhe unë nuk mund ta pranoj, edhe po tisha pjesë, nuk mund pranoja sot, për shembull që dal atje të ngrenë dorën, është edhe filani se do Berisha. Jo, vëlla. Unë këtë e kam refuzuar me Lulzim Bashën, të mbrohem, me refuzoj edhe me Berishën të mbrohem. Se s'kam, nuk kam forcë. Qofse mu me mron dikush, unë nuk jam unë. Qofse unë zgjidhem me vot, atëherë unë jam unë, nuk ke drejt as të prekësh, as të më largosh, as të më çemësh, dhe unë do të them mendimin tim. Mendimin tim për shkak sepse mu unë përfaqësoj një grup njerëz që më kanë votuar. Nërsa Zanafilla, domthonë, e vetmja gjë negative sot tek këtij kuvendi ishte emrimi pa procedurë 29 vetëve për drejtu. Edhe gjithë e shohin atje. Domthonë ishte kuvend transparent, vota ishte e lirë drejt për drejtë, e pakontestueshme. Po konkurenca u cënu. Pra një nga elementet thelpsor demokracisë dhe element kushtetues. Po u dha një precedent jo i mirë, sot s'duhet ta kishte dhënë Sali Berisha. Se Sali Berisha nuk është Lulzim Basha që i lirën gjithë gafat. Sali Berisha është në fokus. Është me komplekse. Sepse është ka akuza në kohë për një kohë gjatë që i ka në kurriz. Dhe të bëj Lulzim Gabishin një gabim milimetrik Sali Berisha i bëhet e madhe. Lulzim Basha është, thonë sepse është domthonë ka drejtuar me bashkëtesën me skandalet edhe me këto absurditetet e vazhdueshme. Dhe mos i bën përshtypje. Tërsa Liberisha këtë do ta shohim, pra atë punë dhon sot e thash duhet të keni kujdes se ky kuvend ju kthehet edhe në bumerang. Po ama që ky kuvend është legjitim, që ka konfirmuar shumicën dhe që i ka shkarkuar këto që janë sot në drejtim të PD-s, kjo është. Në qoftë se Sali Berisha do kishte zgjedh një grup personash që të merrnin drejtimin e PD-s, siç e zgjodhi, këto kanë një detyrim tashti. Ka një detyrim që të shkojnë të marrin detyrën. Janë 5000 vjet që të kanë votu. Nuk është e drejta jote, përderisa e ke marrë ti kurajën, për 100 pjesë atij komisioni do marrësh kurajën, shkosh edhe te zyrat e Partisë Demokratike. Një njeri që ka uzurpuar Partinë Demokratike, qoftë edhe mendimin e Sali Berishës, për cilën e pranon Sali Berisha, dhe s'ka lënë rregull edhe normë partisë, e ka bërë partinë çorap, nuk po thuj se nuk ekziston ajo parti në ana institucionale mo. Këto 30 vjet kanë për detyrë për t'u paraqitë Partia Demokratike dhe të zbatojnë vendimin e Këshillit Kombëtar. Unë nuk e ndoqa të gjithë kuvendin me detaje për shkak të ftohtit, po nëse këtu është lënë edhe referendumi, dakord, presin edhe referendumin, të nesëm në referendumit, sepse referendumi është edhe më i madh se kuvendi. Referendumi merr vendimin mbi kuvendin. Qofse do presin edhe referendumin dhe do merret një vendim në referendumit, nesër e shpallës rezultatit aty janë detyruar të marrin drejtimin e Partisë Demokratike. Pra ju mendoni dhe besoni që kjo do të shkojë deri në fund, pra qëllimi final i gjithsaj nga kuvendi i ditës sot me kombëtarin e Partisë Demokratike është zgjedhja e kryetarit të ri përmes një gare. Jo, kjo që jo, po fundi kësaj kjo është apo jo? Fundi po, provizorisht nuk mund të shkohet në zgjedhjen e një kryetari përderisa nuk janë saksuar rregullat e lojës, janë saksuar listat, ka shumë elementë që duhen saksuar. Po ky grup që ka marrë drejtimin e partisë në dorë për një periudhë 3 mujore, nuk e di se sa do ta ketë mandat deri 22 mars, po ky ka përgjegjësitë, se ja kanë ngarkuar kuvendi përgjegjësi. Tashmë nuk është, ato nuk janë në drejtën e tyre për të vendosur dum apo s'dum. Janë të detyruar për të shkuar te Partia Demokratike dhe për ta marrë. Kuptohet që pas vendimi i kuvendit edhe vendimi i referendumit do të depozitohen në gjykat, pas ditën e martë, mos gabojmë. Pas depozitimit ose të martën, pas depozitimit ju lindet drejta morale, ligjore, gjithçfarë për të shkuar dhe për ta çliruar Partinë Demokratike. Duhet ta thënë se është ka peng. Edhe për të shkruar. Unë jam shumë i pakënaqshëm me këto 29. Sepse këto 29 janë një pjesë e mirë e këtyre që se kanë problem pse manipulohet vota, pse vjedhet vota, sepse janë një farë burrash, është një pjesë e atyre, po. Do t'i pranojmë edhe këta. Po, ky është realiteti. Do t'i pranojmë fola në emrin tuaj, jo, jo në emrin tuaj. Po, normal. Duhem pranu, s'ke ç'a bën. Tashi Del Berisha flet për se unë sot isha edhe ishte ftohtë i madh aty dhe nuk ish në kushte shumë komode për të mbajtur fjalët e diskutimet. Po këtë u mundova t'ja paraqes zotit Berisha se nuk mund të flasësh për Soros, ne i fut njerëz të Sorosit deklaru. Flasësh ta shpallësh Sorosin, domthonë armik i demokracisë Shqipërie dhe njerëz të Sorosit i futesh në këtë komision, nuk është normal. Por pra, mendoj gjithë kjo situatë zotë Elezi është e zgjidhshme me ato që po ndodh përmes strukturave, pra mbledhja e kuvendit është e zgjidhshme dhe është e zgjidhshme edhe ka shënë vetëm rrugë. Është nga pala që po që po godite, le të themi. Po normalisht pala, domthonë
Këto nuk janë... Dhe po vepron, pra, nga një vendimi kushtet... i kuvendit kombëtar sot, po vazhdon ana tjetër që merr vendime, pra për plotësuar vakancat në kryesinë e Partisë Demokratike, për shkarkuar kryetarin e Këshillit Kombëtar. Shi është bërë që Lulzim Basha është bërë që sharak me kohë me vakt. Kuptohet, këto kanë pas interesin për të marrë në një pozicion e kanë thënë hajtë se po vim pushtet kështu me imoralitet. Populli shqiptar, ndoshta shumë i lodhur me hallet e veta, me punët e veta, po kaq diferencim e bën. Sepse nuk ndron një palë me një palë të njëjtit lloj. Lulzim Basha duhet kishte dhënë dhe Partia Demokratike imazhin e kundërt e Diramës që ta besonin shqiptarët. Po pse na manipuloi Dirama, po nuk ishte vetëm manipulimi e Diramës. Nëpërmjet mekanizmave të vet. Po ishte edhe mungesa e besimit te PD-ja. Sado ku do të ketë manipuluar Dirama nuk arrit numrin e votave dhe Dirama ka rënje me numrin e votave. Partia Demokratike pa rënje më të madhe. E po t'i futësh në matematik, këto o i kujtojnë njerëzit budale, janë budale vetë, se këto edhe me shifrat s'marrin vesh. Unë qasë s'kam pa në njësaj kohë, po njerëz që mbrojnë Lulzim Bashën, që janë pedagog, njerëz akademik, e dalin mbëjnë gabime elementare matematikore, në krahasime, në shifra, tjerë me radhë, vetëm këto do më një kam pa. Po... Ajo që duhet... A mu të kthehet në një bumerang ose kosur Partinë Demokratike kjo? Jo, kjo nuk është qift. Ka një gabim të madh. Se duke humbur kohë me procedura, me thirrje kuvendi, me nuk e di, me struktura tjera nga dy fragmentet Partisë Demokratike. Është demokratizim. Kush po e bën opozitën? Është demokratizim. Po kjo që po bëjnë të drejtë tash s'është opozitë më punë. Kjo që i kanë bërë, Dirama është shumë i kënaqur me opozitat e këtyre. E ke parë shumë i kënaqur. Qa opozita është në kulmin e aksionit politik, shkën e marrin Ilir Metën me vete, atje, në kulmin e aksionit politik, mbështetur mbi një moral të fort, marrin njerëz pa moralshëm. Në kulmin e aksionit politik për një parti konservatore, marrin një parti që e dunën në Verhoxhën më shumë se Partia Socialiste. E kupton që nuk janë koherente dhe konsekuente, nuk ka qenë Partia Demokratike për të thënë shqiptarëve që unë e meritoj. Raportin e parë ka Partia Demokratike me shqiptarët më burrë dot. Kënd vështrimin e ka do e votojnë shqiptarët. Patjetër. Nuk e ka se a jemi da dorrim mirë ne s'do ham buk, s'do ham, s'do muj, s'do buk, s'do drita, vetëm ju mos uzini. Nuk është ky është mentaliteti i Partisë Socialiste, nuk është mentalitet, nuk i shkon për shtat Partisë Demokratike. Pra çfarë do thotë Partia Demokratike është është domon në rrugën e vet për të krijuar shumë mit nëse nuk çedon. Sot ka pas një qedim nga ana e këtyre që kanë marrë përsi për rethemelimin. A marrësh rethemelimin përsi për duhet jetë shumë i kujdesshëm. Sepse... Keni ndoj merak të kjo pjesë? Po kam personal? Jo, se unë se personal jo, unë të thash, personal në ana... Kam në gjithë keqet, a kjo? Jo, vetëm këtë. Këto duhet ta kishin saksu mirë konkurencen. Ti kishin lanë 30 emra për 15 që do e drejtonin në tjerë. Pra, të futnin në garë. Le ta shifnin. Unë s'kam në... Po të kishte qenë me votim unë. Po të kishte qenë me votim unë po do të futesh. Kështu me emrim nuk i unë nuk e ashtu dot. Nuk e ka përditë dot këtë. Duhesh mangur apo duhej kjo lëvizje, zoti Elezi? Duhej vonuar po duhej. Pavarësisht se kush e stimulon. Më vjen keq domon që kjo lëvizje u vonun kohë, u ngatrua edhe me nëngratën e doktorit, po kjo duhet lëvizje duhet bëj. Ja kemi bërë thirrje kaq kohë sa liberisht. Që vetë Basha dhe mbështetjet i thonë që u stimulua pikërisht nga kjo. E, u stimulua është fakt ai, ose se mohon as doktorit, tha po mohoqet, doktori vetë ka dhënë intervistë. Po mohoqet. Ne gjithë unë me datën 1 kam dhënë intervistën që ky është i hequr, më se kupton. Kam dhënë 2-3 intervista, kam thënë. Po. De facto ky është i hequr, pritet de jure kryerja e aktit. Ky thoshte jo nuk më hiq Lulzim Basha, mua se e kam rritur Lulzim Bashën. Po ai po kryente veprimet. Transformoj kryesin, transformoj këshillin kombëtar, e detyroj Berishën të votonte në 17 korrik me vot. Kundra vetes vetë, se votoj detyroj të votonte kundra vetes vetë, se Berisha po është vetëm në qoftë se s'ka pas asnjë lloj informacioni, ka qenë i izoluar fare. Se njerëzit, votoi për... Sa ka votuar, s'do ketë pasur informacion. Po ku e di unë informacion, presion, trusnik, këtë nuk e di, këtë duhet ta shpjegoj Berisha pse e ka bëu këtë punë, po e ka bëu. Është fakt që e ka bëu. Edhe voto, unë jam çudit, kam thënë çfarë bën ky më? Ky voton njeriu kundra vetes vet. Domthon, me votën e vet arrin edhe legjitimon ato që do e shkarkojnë se thash shansi edhe dora e Zotit ne i rregullon këtë punë. Po ta kishte shkarkuar me Këshill Kombëtar Lulzim Basha ose Librisha, nuk do e kishte dot të kuvend. Edhe këtë se vërtetojmë dot. Ju nuk do e kishte. Do e kishte vendimin Këshillit Kombëtar, ashtu ka. Do ishte i pakontestueshëm.
Edhe vetë Berisha ka thënë, po ti isha shkarku me këshillin kombëtar, s'kisha çfarë bëje. Po që duke parë një lloj perceptimi brenda Partisë Demokratike dhe jo vetëm, dhe rolin që ka pasur ish kryeministri Berisha, zor se mund shkarkohej nga. Nuk e këshilli kombëtar nat ko po. Mendoj edhe sot i ka numrat për ta shkarku, po nat ko ka qenë e kollajshme. Se nat ko se si shumica e kryeministrit. Nxituar po qëllim dhe lexoni ju nga zoti Basha, kjo formë për nuk e, kur ta pezulluar. Ka dash për të thënë që për të bëj nga që gjithë i thon zbosh lidhë, zbosh burr, ti zbosh burr, a di kur thonë ne? Edhe ky gjë nga ka vujt të komplekse. Po edhe veten ashtu pastaj. Po edhe ka thënë gjithë. Po pastaj u quhet dhe tha ta marr edhe unë një vendim si burrat. Po ai s'është si burrat, është si kalamajt. Se si burrat është respektojnë institucionin. Tani një parti politike. Berisha në kohën e vet ka qenë shumë i kujdesshëm me këtë. Kundërshtarët e vet i përjashtonte, domthonë i toleronte në një mu për shembull më ka toleru vazhdimisht. Mund ta them në raport me. Unë ka toleruar edhe vendime që për shembull, po të kisha qenë në vend Berishës, domthonë e kisha shkarkuar atë që do ishte në vendin tim. Po, unë ka toleruar. Po duhet të them që edhe në raport me ato, të cilët ka pas konflikte edhe përplasje, gjithmonë është mundu ta legalizojë largimin e një nëpërmjet institucioneve. Kur institucioni mendon ashtu, si rastin që Lulzim Basha kreu një veprim drejt kur dorëheqi, kur dha ndërheqjen e mandateve, kot mundohen këto t'ia lënë fajin Lulzim Bashës. Jo, vëllai, ka votu këshilli kombëtar me unanimitet atë punë. Në momentin që Lulzim Basha ka menduar ashtu, dhe këshilli kombëtar atë është përgjegjësi e Lulzim Bashës. Është përgjegjësi, tash i dalin ca dhe thonë ishte veprim i gabum. Veprimi gabum ose i drejta i quhet në varësi të rezultatit që do kishte sjell. Po prodhonte. Po të kishte sjell rezultat do të rrëzonte qeverinë Rama, do ishte i drejtë. Nuk e çun aksionin deri në fund, ishte e gabum, sepse s'kishin planet e sakta dhe objektivat e sakta se çfarë duan të realizojnë. Qëllimi është që dhe vetë zoti Berisha ka thënë që do shkojmë deri në momentin kur të ketë një garë të hapur brenda Partisë Demokratike, madje ka ftuar edhe persona të tjerë për të qenë në garë për kryetar të ri të Partisë Demokratike. Zoti Lezi, ju dini shumë mirë që një parti politike e madhe, qoftë në opozitë apo edhe në pushtet, e ka të pashmangshëm raportin me Amerikën ndërkombëtarët. Patjetër. Në rastin konkret, sa do të ishte kjo një lloj pengese për një sepse shikoni ç'ndodhi, Shtetet e Bashkuara u investuan për ta përjashtuar zotin Berisha si deputet. Dhe a do të jetë ambasada një lloj muri ose mburoje për ta penguar që të jetë si kandidat për kryeministër, në kushte ku nuk e pranon si deputet, do ta pranojë si kandidat për kryeministër? Të parën intervistë kam dhënë këtu te Ora News, pikërisht këtu. Po. Dhe pyetja ka qenë, si e shpjegon veprimin e Lulzim Bashës? Si kam thënë Amerikanti, kam thënë Lulzim Bashës, prije degën që të mban. Dhe kush degë do të mbaj? Kush po e mban? Berisha pra ishte dega. Jo, e preu pra. E kursu bashkë me degën, s'ka nuk ka. S'ka degë tjetër, thoni ju. S'ka degë tjetër që e mban. Lulzim Bashën në PD e mban të fort vetëm Sali Berisha. Fort, po ti ishte i fort do vinte në pushtet apo jo? Do fort brenda PD-s, brenda PD-s aty për ta më edhe po maj penge gjithë PD-ja. Momentin që ky preu degën e vet tashi se amerikanët e morën këtë iniciativë. Jo, çështë raporti, marrë hipotetikisht atë që mundon. Dakor, dakor. Zoti Berisha nesër kryetari i PD-s. Do ta shpjegoj edhe këtë. Po. Spari, amerikanët e bën këtë për dal nga gjendja e ngërçit ku ishim, apo jo, kjo është tjetër gjë do ta shohim të ardhmen. Patjetër. Sepse mund të jetë edhe një lëvizje për dal nga gjendja stagnacionit ku ishte gjithë opozita edhe spektri politik. E dyta, në një debat pak më përparshëm, me zotin Zogaj e patëm këtë, sepse ai këmbgulte fort te anti-amerikanizmi. Anti-amerikanizëm më të madh se të mohosh rregullat mbi të cilët ato kanë ndërtuar sistemin e vet nuk ka. Ky është anti-amerikanizmi më i madh. Pastaj qëndrimet në raport me personin, janë qëndrimet në raport me personin. Nëse Sali Berisha ti je i sigurt nëse kandidon, Sali Berisha fiton sepse normalisht është në kulmin e aksionit vet, dhe patjetër fiton sepse kështu është ndërtuar. Dhe nëse ai fiton është vendimi në e pëlqej apo se pëlqej un vendimin e shumicës jemi detyruar ta respektojmë. Pra do kaloj thjesht po thonë. Kush bazik? Por nëse Sali Berisha vendimin e shumicës nuk po pranon Lulzim Basha, nëse do e pranoj nëse Sali Berisha nesër, po sepse jo po ti qëndrojmë kësaj rrjedhe po. Sali Berisha nesër nëse do të jetë këtë e kanë dorë amerikanët këtë që thonë. E kanë shpallë non grata dhe thonë ne kemi fakte. Sali Berisha ka dalë të ka thënë, paraqitni fakte dhe unë ikim puntime. Në qoftë se nesër paraqitim fakte, në organet e drejtësisë shqiptare kuptohet që Sali Berisha pa tjetër që duhet ta lëj drejtimin e Partisë Demokratike. Dhe është problem shumë i thjeshtë për të zgjidhë nëse ajo qëfar ka ndodhë me nëngratat është e vërtet ose jo.
Se dhe e ka drejt mbrojtës. Po sigurisht. Çdo kush në ankuz drejta mbrojtjes është drejt. Edhe fajtori ka drejtën mbrojtjes. Edhe fajtori jo më. Edhe kriminali do të thonë. Gjithse kush, pse sepse mund t'i jepet barra më e rëndë se ç'i takon. Pra në këtë rast amerikanët siç pretendojnë këto të tjerë e kanë në dorë për ta zgjidh këtë ngërsh nëse ato e quajnë ngërsh problemin e Sali Berishës. E kanë dorë vet fare thjesht. Sepse edhe institucionet që janë gret nuk janë institucione që janë peng. I dikuj. Ato janë institucione që dorën e gjithë këti procesi të riformatimi drejtësisë ka qenë dorët amerikanëve. Pra nuk kanë një pengesë nga dikush. Që ky problem është i zgjidhur, nuk është problemi primar anti-amerikanizmi, po është problem primar është demokracia. Problemi primar është fakti që këtë po mundohen të krijojnë neodiktaturë këtu. Neodiktaturë do të thotë, unë gjej format se si katapultojmë dhe vinë krye, pastaj dhe procedurat se si nuk zbres më nga kali. Sa i përket anti-amerikanizmit, unë besoj që ka ndonjë shqiptar që është kundër Amerikës në fakt. Për sa kohë numri shqiptarëve që aplikojnë çdo vit për të shkuar në tokën e Partia Demokratare e Partisë Demokratike është zërë me gjithë në një anti-amerikan. Te Partia Socialiste po se janë me mentalitet rusë e lindor një pjesë e mi. Po të gjesh Parti Demokratike, po të thomë 99% janë pro-amerikan. Do dalë më e bashkuar dhe më fort Partia Demokratike apo e fragmentarizuar në fund të gjithë kësa historie, zotë i lezi? Shë forcën Partisë Demokratike e jep antarësia e vetë. Vullneti, ja jep dëmën fryma që kryohet. Lideri kështu? Gjithmonë, në qo se ka besim në një aksion. Ka edhe moral mrena ati aksioni, gjithmonë ka frymë. Dhe fryma kuptohet të qohet nga antarët e Partisë Demokratike edhe në gjithë votusit, në gjithë elektoratin. Dhe unë mendoj që kjo është lëvizja e dur edhe pse kuptohet nga një pjesë e njerëzve mund të quhet si përçarje, se këto kujtojnë kur përçarjen edhe zihen këto drejtuesit është përçarje dhe baza. Jo, në bazë dhe në strukturat e Partisë Demokratike patjetër do krijohet një frymë. Frymë fort nëse do din të amenagjojnë dhe tjenë sukses që në këtoj që e kanë marrë përgjësim për sipër. Që këto fillojnë e silën si bashkë, normalisht e shohen njerëzit. Po pse ka munguar, zotë Elezi? Ju jeni më në djenit të kësaj, sepse keni qënë edhe brenda strukturave të Partisë Demokratike. Kush? Pse ka ndodhur kjo munges fryme, pra? Kjo munges, nuk e di, edhe zotë i bashkë e përmendi pak më herët që janë larguar shumë njerëz, shumë bestik Partisë Demokratike gjatë këtyre 8 viteve. Dhe tjetra janë thënë zotit Basha këto lloj gabime që janë bërë brenda strukturave. Po të them që në 2015-ën kanë filluar. Ndërton aksione me qëllim që më shkatërro frymën. Po me çfarë qëllimi, domethënë qëllimi i qëllimit. Cili ishte qëllimi i qëllimit për Lulzim Bashës është qëllimi i Lulzim Bashës. Për çfarë opozit? Në krye të kësaj ka të bëjë me mënyrën se si ka ardhur dhe me misionin që ka. Edhe unë kam qenë shumë skeptik të besoj e faktin që Lulzim Basha ka mision që ta shpërbëj Partinë Demokratike ta marrë në opozitë. Po se ja kanë vuar ato që e kanë pru misionin. Sipse, në qoftë njerëzit me mision nuk mund të pyesësh. Po ka mision ndoshta më të rëndësishëm se sa të bësh kryeministër dhe të rinj. Se kam, nuk e ka si pikësim. Jo, po si pikësim vetëm për Lulzim Basha, jo të kishte qenë kryetari i opozitës, po të kishte qenë një kryetari i opozitës që vetëm nuk do kishte hapur gojen, ti je i sigurt që Lulzim Basha mas 8 vjetëve do e kishte mundë Tiranën. Unë këtë gjatë gjithë kësaj 8 vjeçari ka bërë aq shumë gafa, sa domun i ka detyruar njerëzit mos ta mendojnë si zgjidhje dhe si shpresë për në të ardhmen. Ti je i sigurt për këtë? Unë nuk e kam qenë skeptik. E kam pa me se unë jam skandalizuar që në fillim të reforma territoriale. Ja la në dorë Edi Ramës, në fund shkoi. Po në fund shkoi ngreti dorë. Leqes mori pjesë, po ngreti dorë. Gjatë hartimit, pastaj u votua, po. E kam lut para 300 vjetëve se s'foli asnjë në atë kohë. I kam thënë kryetar, lutem rishije vendimin, sepse jemi shumë fort potencialisht për të përballë të reformë. Kapacitet e kish Partia Demokratike. As nuk ja niste dot Partia Socialiste të kapi për nivele, për kapacitete, për pushtetin lokal në atë kohë me Partinë Demokratike. E la. Erdhën veprimet e mavonshme, do mund të krysh një veprim, si mund të ngjallesh, mbyllësh ti në dhomë, me 3-4 vjet bën 140 vjet listë. Qas? Pastaj këto i dalin blidhe dhe del gjithë arsenalin e vetë është brasë kundra njerëzve që i kishtë e zjedhë vetë. Dhe në kjo ka ndërtu skema absurde që i ka konfuzu njerëzë, si mund kesh besim. Do t'i shumë i qartë logikisht, t'ju shpjegosh njerëzve qartësin tante, edhe strategjine dhe atë objektivin që do të realizosh që njerëzit kresh besim. Jo t'i konfuzosh, në konfuzitet pa tjetër që s'ka kush besim. Konfuzitet është, konfuzitet i ka lidhe me kaosin, as kush nuk e din nga shkon. Nërsa besushmëria ka lidhje me orientimin, gjithë e dim mirë se ku për ku do mbrim. Kjo është ajo që
Mendoni që jam Nuk pse s'ka frym. Po. Kto s'kan pse asnjë nga këto s'kan pse pyesin pse s'ka frym. Përfshi edhe Sali Berishën. Sepse s'ka frym e dim të gjithë. Sepse janë tallë me demokratët të që 8 vjet. Faktën nga 2013 ak ne janë tallë. Kjo është. Mos janë vendosur mbi supë më shumë katë nga sa duhet, për shembull, ka një perceptim dhe kjo është shumë i përhapur edhe në shoqëri ata cilët nuk merren drejt për drejt me politikë. Është ajo batuta e pse i hipe Gomarit, pse i zbritet kur i zbret. Pra, në momentin kur Zoti Basha mori dorë Partinë Demokratike dhe vendosi që le të themi të integronte dhe emra të rinj, duke hequr atë gardën e vjetër dhe xhaketat e vjetra, me të cilët po doja humbi pushtetin 2013-ën, dhe aty duke sikur pati një lloj sulmi edhe nga vetë ata që u larguan nga ajo. E kupton që nuk është në dorën e askujt, asnjë lideri që të heqë dhe të vendosë njerëz. Nuk është normale. Është komponent i sjelljes autokratike dhe diktatoriale. Në momentin që ti vjen kryet një partisë demokratike, ke të drejtë vendosësh filtra dhe rregulla me vullnetin e shumicës. Lulzim Bashës në 2015, unë 2014-15, unë e kam diskutu. Lulzim Basha vendoste rregulla të tjerë për antarësinë, rregulla të tjerë për kryetarin e seksionit, grup seksionit të partisë, rregulla të tjerë për veten dhe për njerëzit që kishte përreth. Filloi emrimet. Momentin që ti emron njerëzit, patjetër që s'ka besim. Njerëzit e emruar janë shërbëtor të verbër tut. Dhe ajo që du të themun largimi atyre njerëzve, mund të ishte bo me drejt nga zoti Lulzim Basha. Sepse mund nxjite një rregull e voton te kuvendi kombëtar që këto që kanë qenë ministra nuk do nien më pjesë. Po jo në mënyrë arbitrare, po thonë. Po jo në mënyrë arbitrare, ik ti se duun, ti me gisht i rri. Pastaj mirë hoqet ti pesë ministra. Po pesë tjerë pse e man? Nga të lindë drejt aty të gjykosh se këto pesë ministra bëjnë këto pesë tjerë që e man ti nuk bëjnë. Domthonë nuk ka vendos asnjë standard më, por duhet vendosen standarde në vendimarrje të tilla. Duke mos vendosur standarde, pastaj fillojnë pak najsit, njerëzit shohin. Ti e hoqe ti filanin e majtë e filanin. Po filanin se është ti akuzun për korupcion, kjo është ashiqari për korupcion. Dhe ti e ma. Pra nuk ka standarte. Ka vepru, do mën, jo në mënyrë institucionale, po ka vepru në mënyrë më të keqë më të mundshme gjatë gjithë saj periudhe. Unë nuk do të them se po të ishte dikush tjetër, nuk do t'i largonte. Po do t'i largonte, po mënyrë institucionale. Dhe kur njerëzit largohen në mënyrë institucionale, nuk kanë mundësi të flasin edhe po të flasin si gjon njerëj. Po, sepse është zauruar procedura e... Si në rastin e fundit Sali Berishës, të thash, po t'ishtë largu më njërë institucionale, Zoni Berishës nuk dëngjohaj. Me gjitha ta jo që më të qudit është fakti, Zoni Lezi, që shumisa për atyre që sot i kanë dalë kundur, kanë qënë krau i djatha për i majtë. Kanë vjetë vota më, kanë manipulu vota më për ta. Të 8 viteve. Kanë manipulu më burë, janë oportunist më burë, këshu është ndërtu më shëshnia jonë. Nuk është ndërtu me mbi baza një shoqëri që vjen nga komunizmi me mungesën e besimit në Zot. Një shoqëri që vjen në 30 vjet demokraci në format rrëm, një shoqëri që janë nisë nga Sudja jo u merr lekë pedagogëve të fakultetit ekonomik. Ky është absurditet më i madh se lëvizja e këtyre, supozojmë. Po, këtë lloj absurdi është ka ndodhur shoqërinë tonë, një shoqëri kur nuk është e orientuar me drejt, ndodhin këto fenomene. Po du të them kjo, që ato një pjesë e mirë aty nëse s'do të fusë gjithë në atë okay, një pjesë e mirë kanë qenë pjesë e manipulimit më burë, kanë me fakte. Këtu në Tiranë më janë manipulu votat. E diti që kanë dalë qendra votimi me në zgjedhjet 13 qershorit 100%. Është ushtru trysni. Nuk e kanë ditë sa flet votimi, fusin kur kanë dalë, kanë qenë delegat 1000, u kanë dalë 1180. Sikur e grurit dikur. Po sërse, unë nuk po them që ne me këtë do arrim standardet mëdhaja demokratike. Ore me këtë, ajo qëfar duhet jemi të gjithë qartë është, që me këtë kuvend është hap fusha e lojës. Si është hap fusha e lojës? është hap fusha që ne të futemi vlatë, ndërtojmë fraksione dhe dalim edhe debatojmë për pikpamje. Pa tjetër. 30 vjetë ka qenë ndalume, edhe në Partinë Socialiste është ndalume. Nuk mundesh ti dalësh edhe tush, në gjopë, pikpamjet e mija këtu janë kundra, hajde ti votojmë kryetarit. Ka që është, në momentin që ndërtojmë fraksione, atë është fërë do bëjë, unë do një tjetën, do një imi njërës me të njëtë atë pikpamje. Pra, do të ketë tjetër formatim dhe tjetër harmoni i funksionimi i Partisë Demokratike. Pa varsi se këto me ignorancën e vetë i quajnë fraksionet, i quajnë, se janë me mentalitet komunist. Thotë fraksion ndarjes, se këshu, fraksion është frame, dhe dëmë një piesë. Do shta mendimi ndryshë është i papranushëm partitë politike shqiptare, nda edhe është kylloj perceptimi. Me gjitha të shikonit... A është mbrojtur me kushtetut e borë, me kushtetut, me ligjë, me statutet partisë. A shi këtu me fletë ndryshë të... Më kanë qëtë mu të... Këto dinama në 2013, vetëm të ne pati humbje në kukës atje, dhe unë kam qenë kryetarë.
Edhe kam pas goxha merita në atë rezultat. Bashkë me gjithë ato njerëzit atje që kemi punu, se të madhish mas 8 vjetësh, edhe mos të fitosh zgjedhjet me rezultat më të thellë se në 2019, në kuk s'ka ndodhë kjo punë. Tashi, që në tyllë lëjë spurdhjaku aty që i ka marrë, këj më thotë mu i këti e shi dramë, janë të papërgjeshëm më burë. Më kanë akuzu mu më me foto, mrena grupit shqiltarve, janë si metodat e celulave, këto sigurim sënë sigurim i shtetit. Edhe nxjerrin ca foto, ca modifikime, thotë ja e pse në lezi, ja shpërndanin këshilli kombëtar. Si është i shitur te Edi Rama, si është lidhe kampun te Edi Rama dhe këto. Domthon, janë shumë të vegjël dhe janë domthon, kanë një kulturë demokratike, nuk kanë as pak kulturën elementare demokratike këto që i ka Lulzim Basha për rreth. Shikoni të largët apo të afër ditën kur PD-ja do të jetë në pushtet? Nëse punohet me kujdes. Dhe sa po, përfundoni këtë për. Nëse punohet me kujdes, edhe krijohet domthon besimi, mendoj para 4 vjeçarit. Por nëse nuk arrijet para 4 vjeçarit, do ishte katastrofike për PD-n. Katastrofike. Kjo historia e 4 vjeçarit e ka qysh në Romën e lashtë, ku një general në pension e marrin, senati e bëjnë Cezar, ky e kthen Romën nga shkatrimi, e kthen majat e veta dhe ju thot urdhëro merreni tash Romën, ku e deshet. Domthon kur i është dash atij për të ngritur një perandori nga shkatrimi në majat e veta, domthon gjithë secilit morali i fabulës i 4 vjet i dalin e i teproj. Ka ko, e kam mjeftu sepse nuk është ashtë i rënuar. Zëtësi do ishte që Edi Ramën domthon për një ko bashkë me gjithë modelin e vetë, se po largove Edi Ramën, ke largu edhe modelin, ke shliru edhe Partinë Socialiste. Ne jemi më përpara në aspektin, po ta shosh nga larg problemin, ne jemi një hap, disa hapa para Partisë Socialiste. Partia Socialiste, po s'mund t'i bëje këto. Partia Socialiste po funksionon dhe po fiton zgjedhjet për shkak se jemi shumë dop ne, jo se i do kush këto. Po ne jemi aq dop, e diti që sa vjetra socialiste do të inshallah po ndryshon që nga ju të ndryshoj edhe nga ne. Janë pak naqë me Edi Ramën. Ishte një tabu e pathyer asnjëherë, ajo e zgjedhjeve të kaluara parlamentare që një majorant votohet për herë të tretë. Përtej nuk e votuan, por përtej asaj. Mendoj që e votuan. Por që sot kryeministri është Edi Rama. Më shumë na refuzuan ne se votuan ata. Okej. Por që kryeministri është Edi Rama, sot për herë të tretë, si asnjë kryeminist tjetër. Vërtet. Dhe tradita ishte që dy mandate ishte maksimumi një partije politike dhe e merte tjetra që kishte kontribuar në opozit. Dhe duke parë këtë lloj historiku që nuk po ulet vitet e një partije në pushtet, por përkundrazi, po bëhen 3, ndoshta bëhen dhe 4, a është mjaftueshme, sepse në statut sot është vendosur që lideri i partisë që humb zgjedhjet automatikisht largohet nga partia. Është mjaftueshme 4 vjeçar për pjekurinë e një kandidati aty generalit, i ka mjaftuar, ka marr Romën nga shkatërrimi dhe ka qenë maje e ka dorëzu. Se s'u mjaftoi ka këtyn e tjerëve, çdo kujt duhet i mjaftoj. Ose të shtrëngë. Do të jetë general. Nëse s've generalve ushtar dështum, s'është faj gjë generalin, vi generalin e dur, fiton vetë. Sepse bie kështu që riciklon, se e di kush është problemi, zoti Elezi, dhe ju dini më mirë se sa unë që këtu prodhohet një kryetar partie me pëlqimin e atij që pritet ta lërë, dhe të tjerë pasaj sfumohen, janë eklipsi këtyre. Shi, ju mund të thoni një figurë tjetër, brenda Partisë Demokratike, po përveç Bashës dhe Berishës që janë dy protagonistë kryesorë, kush mund të marrë drejtë PD-s? Të themu një diçka. Pra nuk prodhojmë lidera. E vërtet. E di pse unë kam qenë simpatizant i këtij kuvendi, jo për shkak se e thirri Berisha, ose për shkak se mund të konceptuaj dikush tjetër. Jo për shkak edhe për vetë faktin që duhet të heqë Lulzim Basha. Po ky kuvend, nëse hap procedurat, ashtu si që është premtu të pakta, dhe nuk mund të lush nga ato premtimet bazike të tuat. Ma do mene se këto janë prishme sa të lush nga ato premtimet bazike. Hap garen dhe konkurencen. Konkurenca është e vetëmja rrugë që prodhon leadership. Leadershipi që nuk... Konkurenca e ndeshme, se konkurencë kemi pasur në Partinë Demokratike, zotë Elezi, po e dim si me zotin Selami në garë, me të tjerët... Konkurenca e ndeshme. Okej. Konkurenca transparente e pastër. Qëse ka, do më në mumë lijet e drejtë, se cilit i lijet e drejta dhe hajte jemi në kushtet ashtu si që përcaktojnë regullat kryesorë. Se konkurenca e dikur me Maqo Lagrori, që ishte kandidat. Jam shumë dakord. Pra konkurenca e ndeshme, ku ne kandidojmë për shkak pikpamjesh. Konkurenca për ndeshme, ku ne kandidojmë për shkak procedure. Për shkak pikpamjesh, po. Është gjë për të bërë. Dhe për shkak pikpamjesh, sjell konkurencë dhe sjell leadership, prodhon leadership. Sepse nuk ke se si, po ta kap një rast të thjeshtën,
Edhe Messi talent ka qenë, po kur u verifikunja, 30 ndeshje që ky edhe bën gola, edhe ditë luaj, atëherë u bë leadership dhe mori edhe një talent i duhet, talent i lindur i duhet kohë për të njohur si leadership. Nërsa këtë konkurrencën e kanë vrarë, quajnë, është ligj universal më burrë edhe. Konkurrenca edhe natyrë, gjithësia ka konkurrencë. E ka vënë ligj universal Zoti. Këto duan ta prekin me dorë. I fusin dorët edhe thon ta prekim ligjin e Zotit. Rrirë në punë tonë mos. Nuk më thyej as tellsës. Rrezikon kemi dy parti të dy parti do, politike dhe, të njëjta, pra Parti Demokratike mund t'i shtojmë një imja për shembull, ë? Jo, nuk ma do. Dhe që t'jenë në rregull edhe me përcaktimin ligjor në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Që do jenë dy parti, kjo është e sigurt, që konflikti është i papajtueshëm. Po. Domun kur konflikti është i papajtueshëm, nuk ka pajtueshmëri sepse kontradiktat janë të tilla që nuk lejojnë pajtueshmërinë. Dhe që Partia Demokratike do jetë pjesë e shumicës, patjetër që do jetë pjesë së kësaj, kërkon rregullat. Që Lulzim Basha do shkojë drejt formimit një partie tjetër, dhe që do jetë minorant, por mos thonë që rrezikon mos zgjidhet asnjë deputet mas 4 vjetë, që edhe kjo është. Ky është domun parashikimi për atë çfarë shohim. Bashkimi dhe ulja në tavolinë e Lulzim Basha me Sali Berishën do ishte vrasje për PD-n edhe për demokracinë, jo kjo përplasje. Përplasja do të ulja e? Nëse këta do ulen nesër në tavolinë, për të fillu për të marrë vesh, për mos të përqa PD-n, kjo është do ishte përqarja dhe degradimi i plot i PD-s. Kjo do ishte më e pranueshme nëse do ishte bërë para kuvendit. Pas para kuvendit fare më burr, se do ishim në njëtin stacion. Është akoma më keq. Nuk po prodhon pas kuvendit. Shi, nga kjo lloj përplasje, dum apo s'dum ne, të dyja skalonet janë detyruar të kuptojnë rregullat e demokracisë. E ke pati që i referohet Basha statutit, s'ka pas asnjëherë nevojë për të referuar statutit. Edhe Berisha i referohet statutit. Pra që do të thotë janë detyruar të respektojnë rregullat e lojës. Kështu që kjo është një irisi që sjell progres më burr, nuk sjell fakti që ulën e merren vesh me njëri tjetrin. Para pak minutave nga zoti Berisha, që thotë koha kur deputeti Basha mund bënte pazar me fatet e Partisë Demokratike ka marr fund. Ditët kur partia shërbente si hipotekë për borxhet e kryetarit ka marr fund në një ditë historike. 4.446 delegatë kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike vendosën sot të rimarrin në dorë fatet e Partisë Demokratike duke shkarkuar Lulzim Bashën në një spektakël të vërtet demokracie të ngjashëm me standardet amerikane, shkruan në Facebook zoti Berisha. Më tej kuvendi i sotshëm riafirmon vlera euroatlantike të PD-s duke rikthyer në piedestal votën e lirë në të parin kuvend në historinë e Shqipërisë të thirrur nga atarësia. Komisioni i rithemelimit i mandatuar nga kuvendi konsideron nul dhe qesharake çdo dëshirë të deputetit Basha për thirrur Këshillin kombëtar për ta shkarkuar drejtuesin e këtij këshilli apo për të marrë masa disiplinore ndaj përfaqësuesve të mira demokratëve që me votë të lirë dhe legjitime vendosën sot shkarkimin e tij. Dhe përfundojmë një paragraf tjetër. Komisioni u bën thirrje të gjithë anëtarëve të Këshillit Kombëtar, si edhe ish anëtarëve të kryesisë, të respektojnë vullnetin e Kuvendit Kombëtar si organi më i lartë drejtues i Partisë Demokratike. Komisioni fton të gjithë drejtuesit e PD-s të lexojnë dhe respektojnë vullnetin e shumicës që shkarkoi kryetarin dhe jo të deputetit Basha, që kërkon të shkarkoj shumicën. Sot është dita për të bashkuar dhe jo për të përçarë e përjashtuar partin për karrigen e thyrë të ish kryetarit. Me të njëjtën monedhë, në fakt, ashtu si deklaratat e zotit Basha, që s'mund të merret peng partia për interesat e një personi, dhe është kujdesu zoti Berisha që ti konsiderohet ish antar ata të kryesisë dhe deputet zoti Basha. Nuk bën domand për mua, siç e shoh unë. Berisha ka përvojë dhe ka staturën e vet, që të futet në këtë lojë cicmic. Me Lulzim Bashën, jo ti i paligjshëm, jo unë i paligjshëm, kjo nuk është, nuk i shkon edhe për shtat dhe nuk është normale. Lulzim, Sali Berisha sot ka pas mbështetjen e shumicës dhe duhet ta vlerësoj shumë. Duhet ta vlerësoj shumë këtë, se nuk e ka merituar këtë mbështetje. Në themel, po ta analizosh në themel problemin. Por demokratia dhan një mundësi. Të duhet ta shohim, nuk duhet jetë entuziast, se nuk është mbështetje për Sali Berishën, se sa është mbështetje për Partinë Demokratike. Domthonë duhet jetë shumë i rezervuar me entuziazmin e vet, sepse Sali Berisha ka marrë përgjegjësi dhe entuziazmi duhet jetë kur të realizojë përgjegjësitë që ka marrë para këtyre. Po, normal. Atëherë, dhe kjo pjesa tjetër e futjes në lojën cicmic si jetë si shumë e thjeshtë. Ato 30 me datën, meqense e paskan lënë datën 18, që ka qenë e panevojshme, po për të bërë shefin Sali Berishës, kanë lënë edhe referendumin. Mas referendumit duhet marrë drejtimin e partisë dhe marrën historia. Mirë zotë Lezi, unë ju falenderoj shumë që gjetët kohën dhe mundësim për të qenë prezente në studio. Edhe unë ju falenderoj shumë. Shikues të nderuar, falenderoj dhe ju që edhe këtë herë informimin e
besuat në radio televizionin Ora News, dhe ami këtu bashkë, natën e mirë.